Vërniku është një nga fshatrat kufitare që shfrytëzohet nga emigrantët e vendeve të lindjes së mesme për të futur nga Greqia në Shqipëri me destinacion final vendet e Bashkimit Evropian. Ajo çfarë vjet re është se përgjatë muajit korrik, numri i tyre është rritur ndjeshëm. Kjo edhe për shkak se temperaturat e ngrohta favorizojnë kalimin e tyre nëpërmjet kufirit të gjelbër. Banorët e këtij fshati tregojnë se emigrantët ndalojnë për të çlodhur dhe kërkuar ushqim, ndërsa pohojnë se duke i parë në gjendje të vështirë, nuk ua kanë kursyer ndihmën. Po rastisën që të vinë, të kërkojnë ndihmë, patjetër që i japim. Se njerëz janë edhe ato. Nuk vinë nga qefi, ato vinë nga halli, më rastisin me fëmijë, me gjëra shumë. Kur i shikon të vinë keq? Kalojnë në pasanës, andeja, nuk kalojnë në përmes fshatit, se rinë atë policisë rinë këtu, qlodhen ca në qezma të ullën, sa mbushin edhe ujë, pinë ca ujë, e pasta i ikin. Për trokitur asë njerë, nuk në kanë trokitur në dera. Po, ndihmojnë qartë të kemi, ujë, bukë, i apim, gjuna janë. Gjuna edhe ta njerës janë si neve. Ujë në kërkojnë, bukë në kërkojnë. Nga ana tjetër, ka vjuar puna intensive nga strukturat për hetimin e krimeve në bashkëpunim me policinë kufitare, Frontex, policinë rrugore dhe komisariatet e qarkut për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e dhënjes ndihmë të shtetasve të huaj për kalim të palishëm të kufirit kundrejt fitimit. Përveç arrestimeve të shumta të personave që transportojnë emigrantët, vetëm gjatë muajit korrik janë ndaluar rreth 120 emigrantë të vendeve në konflikt.